A dini Si ja vojshe kësajna pak. Po i kom rujt se kur Jo, më i jo zoglova kjo, mi që vnojti. të këngëtore që kanë bo, që jenë fryje, Po. krejt prej qitu e kanë marrë materialin. S'ka qenë një të to di që materiali bigit. Jo vetëm te këto, po edhe ke këto për ke unë kanë marrë. Pse i fryshe ti bush, qa kishe nevoj? E, të kanë zë drejtën. Ja, më sëm kalzë, pse i fryshe, urna? Po të kanë zë drejtën, a di pse i fryva? E, unë hina në tripa, thash hajde. Pse, kryt po bëjnë, po A bëjnë. pe Unë ndjen tash, a hini pe vete. ndjen? A Pe ndjen, pe ndjen, po më ka ramë, ma se kam. Na, E hajde kisha kameraman vesh përgjashme. pak që ti Ja, kameraman vesh pak. Ka se vetë dia. një cofë e vogël, se unë i kom patë vetë natyrë reale, edhe kot, shkova ke doktori, thash, frymi edhe unë, mos po jes mangit. I fryva, kur e pash Pra do veten. t'ja ofri buzën të Kur e frymo, pash pak, jo. veten si travestit, që u bona, muaj fytyra, ka pa doktorin, kur do më heket kjo buza se do vi do të mys. Tha, 6 muaj depresish, dal nga dal më ra vete, shyqyr Zotit e kom bë. Do di... Po edhe ajo është luks qef, kush do ne ta bën, unë nuk e nuk a them atë. vërtet, a? Po. Po mëre, po pse Unë jetë që do bëra ne? shaka për atë pjesën, normalisht për atë pjesën tjetër se ti se ke kompleks. Që do ne Po, konflikti. Jo, i kom bë edhe buzët, kom bë edhe botox, krejt i kom bë mëre A kur i po? kom si. Po mëre, do unë i kum bo. E, edhe ti, Po i kum bo këtë këtu e s'ka këtë. Po vëllai i kum fryje krejt. ku i ki ti këta? A, kanë? Këto, këto. Këto i lashë në shtëpi vëllai se fëmija s'minalen. Kani le. Tha non ti po del shpesh. Po? Ja le këto, ja shkëve, ta shtëpi, ja vlo, ja vlo, veç. Po dje ja kum lojshin në panor në mesa nipa. A ti jam këto une? E shishkuat të kësyje, hop, hop. Ja vëllai, këto po të kallzoj kisha çunë gjinekologji. Se? Se? Ha? Se? Fëmija si të lindin. Po? Mene, hop, ja, luke, luke, luke. Oh, big bre, vallai që na ti më pëlqen jo që je i lirë. Po. Jo lirë shtu për vitri që liruan sanet, po kështu e lirë, po mënej qysh rren, a bëdin, i artiste, ta man artiste. Absolutisht. Nuk është, nuk mon staf, a bëdin, është për ti e lirë. Edhe shtu bëtë kështa, Qysh? edhe shtu kishti jasja. Hajde Po. trusëm edhe pak sa birë më vika. Hajde, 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 hajde shko në sallon, hajde të këshyri krejt njerëz se po ka gjë fort i pas ke botë. A po don me më këshyr? Unë edhe këtu se kom problem. Na, jo, jo, se veç pak, ti djalë, se ka keri, e kështë pi bjet lega najsa. Uha, big, A di që kur kemi qenë në emisionin e saj, ej Bigu, pse se ke vazhdu emisionin vërtet? Ka qenë shumë i shikuar në emision Është e fantastik. vërtet. Puna pse e ndërpreve emisionin ishte shkaku se unë u përngula për në Turqi. A, në periudhën E, kur po. shkova në Turqi. Edhe u ktheva pak e s'kisha një periudhë jetës time ku kisha nevojë t'i jap përkushtim jetës private vetes time se unë prej moshës 3 kom qenë nëpër televizione, nëpër mbrëmje me këngë, kështu që duhesh ta pak relaksohem edhe mendoj se hyna me një gjumë pak si të gjatë, edhe shoh se ej Big, çfarë të ndodh me ty, i është duk. Kështu që jam aktivizu sërisht. A, do të fillosh? Po, do të filloj edhe me emisionin, kësmet me shtator, po një herë primare për mua është muzika edhe kënga, me atë cilën e kam filluar. A di që e kemi shtri Mihrien me Bigun? A, Në a ke emision. bë Ka qenë emisioni, plastike? Jo. emisioni më i shikum ka qenë. Edhe kena shtri Mihrin, kena fillu me zhvesh, me i paku në operacionet plastike. A që i ka thonë Edi Roma kësaj? Po. Ha? Qa i ka thonë? I ka thonë, mëre kum një për Big Mamen, veç pse ka ke big? Po e vetë nga që e mrrin ato aty lart. Ej, ai më tha mu me gjithë men qenë ke big. Po kur e pash edhe unë atë, thash unë e big, po se po edhe ti kosha big koke. Jo, koxha Veç Bigu. po më doket për shok tona em. Ja të qërtu burrin, të ka burrin. A, këm thonë, për të ai kom të i po. E, big, big. Mirë, kjo është, a o ka thënë një regjisor, sa bukur e ka thënë, Kapexhiu kur tha, kjo është e vetmja big këngëtare, edhe në dukje edhe në këngë që këndon këngë të lehta. Po. Shumë bukur e ka thënë. Po, është e vërtet. E, big. Haja. Qa pesishon kështu? A? U mytu më këshyr knej, u mytu. Marove, marove. A pi lakmona? Jep, që shtjem kon 72 e vetën e A vetë je kon, a? E çka u botën? A? Çka u botën? I kalon shpi. Jo, pasha. Ja kanë sos. Jo. Ja kanë sos mia të ta Pa tu, pa tu lik me burrën e roshën therra, po shpërtheva. Mirë, Ha? ato i pas ke lënë të shtëpia, se fëmijët i kanë, e këto ku i ke lënë? Ne, më shqiptarëve ju fryn mrapa, këtu fryje jenë hin mrena. Po qëre, është mirë me pas që të. Gëmue, shi që pa. zë ti i kije. Po. E, se unë e pisho plot. Këtë në herë mëre, se për selfie që ne po bona llaf. Selfie është i mirë. Tash, a bëdin që të lezetshëm. Tash se del e pash një selfie. Qita, e qita që ko. Jo, selfie belfie. Po. Selfie bë, bë fije. Qysh, qysh? Selfie bë fije. Qikqiraj. A dojna me pyet bashkë Bigun këngë të reja i ka bo shumë interesant, po Bigu me këngën e fundit ku keni përdorur edhe kallashe. Pse i keni përdor ato? Po, shif, asaj trupit tim edhe natyrës time i ngjante Gulinovi ta kem aty. Po prandaj, pse kallash, ja Gulinov, ja Mitralose. Po ato i gjetëm shpejt e shpejt edhe hajt. Me bet kallash, ha? Po. Bravo. Betelina. Ej, a beson se kur i kemi bë këngën, nëse këngën e ka realizu Besi atje në Shqipëri, krejt ka qenë ai organizator, edhe më çon tekstin e këngën, jo, në realitet një herë vetëm e ndëgjova se ne mirrsha vesh. Unë e mirrsha vesh me të mira. Thasha ky tekst o bes me të mira, me të mira. Me të majra me kon. Majri shkon, po s'ke me të majra. Edhe më thot Besi me të mina, thash çao burr të mina. Të mina edhe unë për herë parë mora vesh me të mina qenka me xixa. A me xixa? Me xixa, me gurrës Si me ato. temjana. E, me temjana, po, me temjana, me temina. Uja, ja! Otaj. Otaj. Gjibon vetaj? Ku që me gjipa që të? Mos e të lëvejt punën. Valla bre keni një gjuhë interesant. Shumë të mirë. Valla të mirë e kena. Dialekt, pjesë dialekti. Po, Dialekt, unë mendoj se dialekti më i bukur i Tetovarçes edhe më së mirë ti i shkon këngëve. Ja, po. Këngëve dialekti i Tetovarçes. Tash nuk du të Ja, bëjmë lokaliste qashtu. ama kur këndosh Te na shkon nga 3 minuta me të këty në 5. A ke pa qysh e ka na, na e marrim nusën me kerre me... Me Me kere me kije, me kere me me që qomës. Me që qamilës. Ne me radhë marrim. Me rab, me rab. Unë e përshkoj, se Ku ki po shkon? garant edhe pyetje tjera, Po? kthefti që ty se flekte lakta. Përshkoj, përshkoj se kam ishin mi puna, pse fëmija se ne. A po, a? Po, se a haleje tu i majt, a? Pa, pa, pa. Beg, më modhe shtypit, Bë, më ba. vogël shkrimit, më modhe shtypit, më bë vogël shkrimit. Hajde, Big Mama, shimi për fëmira. Hajde, shimi për fëmira. Në, Interesante. mirë, E me gason? Me Gasën, po, Gasën do ta përshëndes edhe pse sot e këndova vet pa Gasën këngën, me Gasën nuk jam njoft. Gasa është një djalë nga Gjilani i cili jeton në Zvicër, për momentin është në Zvicër, prandaj nuk është këtu. Ëm ka dashur të bën ë, një këngë, e kemi një shok përbashkët, e thirr atë, du me Bigun bëj një këngë. Po, edhe vendosëm e bënëm këngën bashkë, e bëm videoklipin e realizum. Po ashtu unë do të faleminderojmë se edhe kam thënë disa herë dhe shumë herë do të them, prej atij bashkëpunimit mu më mushtu edhe një mik tjetër shtëpie. Ë Gasoja është bë një pjesë e jetës time, është bë një pjesë, si them, familjes, një shok, cilin unë çdo ditë e kam patjetër të raportoj se ça bëna, ça s'bëna, si e, si kalon. Kështu që e kam fitu një mik shumë besnik. Një mik. Një mik shumë besnik. Se këto gazeta ta përshkruan, ta Po, gjetën, po, ta ga, po. qitën. Gazetat në fillim nuk e njihnin Gasën e edhe bën një etiketë demek Big Mama Shën Valentinit e feston me atë. Bile mora thash demantoj, thash nuk e demantoj se do del këngë ta kuptojmë vetëm ose Ma- çfarë ma është, është e mirë më vërteta ajo. Bigu ishte shumë e bukur që të kishim sonte në spektaklin. U kry tonë këtu. kaqa.